Qishke drit e u boter masakrë që u bonen në fshatin pastasel. E me 31 mars ora 10 nisën me rëthaku ka tundin krejt. Një shkijet me tanka gjujten dhe shtijet i bombardun. Afër një shkolle poplin e rëthakun. Pleq gra e fëmi janë ikur për strehim. Katumin e kanë bush me flok e me tym. Kanë marr rrugën për nga Shqipëria. I kanë dalu familjet grupi Serbia. Nuk kanë ditur se katë janë bajnë. Në përmalet Koznikut familja po qajnë. Shumë kanë vujtur ky popull shqiptar. Prej dushmorve sot jem krenar. 31 marsi nuk e harrojmë këtë ditë. Haxhit Seferaj kur në kokë e shkyn me sakic. Shumë trupat i kanë kap mi vorros. I kanë masakru copa copa. Armisht e vendit i mbulof toka. I kanë kall me traktora kuar lop e çka kanë gjojt për para. Po kanë patur të vdekur edhe ne për ara. 106 e masakruar në pastasel. Nuk janë gopër me pluma shkijet edhe me benzin flaka ku fomve po i del. 6 krena i kanë vorru me një vorr se nuk e kanë dit se kush janë. A i huji nuk bot i yti gjithmon të tjetë dushmon. Kriminelet rrin kriminel. Kërkojmë drejtësi për masakrat për pastasel. A thua, a ko drejtësi. Rënoftë që kjoja me polici. Prej durve të nones familjen ja kanë marë që 20 vite eshtrat nuk gjinden as 6 skandal. 3 dit e 3 net ku fomat kanë najtë nuj që shumë bëtën vesh pëjdores të huj. Që pëjdolin zot vatanit o që kë e zemër Luhanit me fuqit ma dhe keni luftu bit e shkines janë largu. O që kë ty të ljumë të krahu e ku në ambetë o blërim të fetahu në lullet gjenetit zotit ka qu për Kosovë ju kini luftu. Jeni 116 në atë vend kini qilu në rast e gurit mund është militzu. Me buke me kryp fukarallak jeni rrit kriminelet pa shpirt e ju prejtë në fyt. Vallah loti nanës është i ron me ndërgju djalin qysh gjeman. Eh more birë për ty som ka marmoli. A thua, a ndëgjononën, kur dizeton të varri. E mos mëron dorë të tynë dhe të pashpirt, preja së njërje, nuk ka pa nona drit. A thua që zit, sa zemër, zemërët i ka nda. Kur mos i thuj, shkaut vla. Shumë këto male, janë bush me shkije, kanë masakru plesh gra e femije. Masakrët e pastasilit, në komun tra ovecit, edhe gusht e kuq, është boki ameti. Kishin masakru gra e femi, i kanë zjerë ku fomat prej pronit, e i kanë qutë gjami. Ka pat ku foma pa kry, edhe të djegur, prej plumbat e shkive, e kishin po mjegull. Deri pliset e bardh i kishin coptu. Oh, një plak i shkret, në gjep e kishru. Plesh graf e mi, kan ikur në mal për strehim, 116 vet nuk kan patru shpetim. Në malet, palush, guri, kuq, pastasel, ratkot, shumë fshata tjera, popli shqiptar të masakrum, ati vendit për të vdekurve
i kishte ardhur era. Ehni nën e shkret tregon për djalët e vet. Ai ishte 16 vjeç, ja lënë në xhi një letër njoftim. Po kjo për nonën i mbeti kujtim. Para durve të nonës ja murën djalin bitë e sërbis. E mbëtë dhe janë të prejnë jetën e beqaris. Eh mota shkret, ja nisi po bërtet. O vla, këthe e kokën të shoh edhe njëherë këtë jetë. Kanë vra shumë, i kanë gjujt në për proca e në për thera. Ku letën do të arruj o birë që ma dha e ti të shkurtu pranë vera. Për ju o trima herojt e këti vendit, u thur kjo poezi, rënoft u që kjoja që na pruni këtë ljeri. Pra, ljeria ka emër, zdo dëshmur e kem në zemër. E kem në zemër. Lavdi, lavdi dëshmurve.